Miq të nderuar të televizionit Boin, përshëndetje, mirë se takohemi së bashku në rubriken për fëmijë. Natyrisht në rubriken për fëmijë ne sjellim fëmijë të talentuar, fëmijë të cilët janë paraqitur në redaksin tonë dhe natyrisht bëhen pjesë menjëherë të rubrikës për fëmijë. Kësaj jave kemi tre vëllezër të talentuar në futboll. Menjëherë dua t'ju prezantojmë ata, por ata do prezantohen natyrisht vetë. Të dëgjojmë emrin dhe mbiemrin. Aleksandër Gjokaj. Sa vjeç je? 10. Nikola Gjokaj. Sa vjeç? 14. Mark Gjokaj, 12 vjeç. Që të tre, futbolist në klubin? Deçiq. E bukur. Kur keni filluar të luani futbol? Kur fillove ti? Unë fillova që është 8 vjeç e gjysë. Dërsa ti? Unë në moshën 8 vjeç e gjysë. Gjithashtu? 6 e gjysë. 6 e gjysë. Ky paska fillua me i vogli, Aleksandri. Edhe Aleksandri për momentin është me i vogli, nga vëdhezrit, por nuk është më pak i talentuari. Aleksandër, pse ty të pëlqen futbolli? Sa më i miri sport në botë. Ndërsa vëllai tënd Nikolas? Mua më pëlqen futbolli sepse qysh i vogël kom shikuar, kë ke shikuar? Kom shikuar Ronaldon dhe jam ka tifoz i maj maletina dhe kur e shikova Ronaldon u dashurova në futbol. Ndërsa Markut? Sepse o maj bukri sport për mua, s'ka sport maj mirë saj. Me ty Mark ne kevim pasur edhe me përpara interviste. Dua të pyes se cili është pozicioni jotë duke qënë se unë kam harru për fatë keqë. Mes fushor ose ansori djatë. Ndërsa Nikola? Mes fushor. Sulm. Në sulm. Me qënë se je sulmua, sa gola ke shënuar dhe më sot? 184. Wow! Ndërsa vëllai i cili është mes fushor, ka shënuar ndonjë gol? Ai rreth 10 gola. Mes fushor dhe sulmues. Besoj gola s'kan munguar. Ja. Sa gola? Tash e besoj se janë më shumë se 400. Më shumë se 400 gola, ju lumt. Në cilën skuadër je stërvitur në fillim? Cila ka qenë skuadra ku ti ke filluar ato hapat e para tua të futbollit? FK Amerika. FK Amerika, kush ka qenë treneri? Leoni Dukaj. Për sa kohë ke qëndruar në atë skuadër? Sa vite? 2 vite gjysmë. 2 vite. Mark, më trego, kush e zbuloi talentin tënd? Që ti je babai, si qëtë babai mund të zbuloj? Deda Gjokaj. Deda Gjokaj, ndryshe të gjithë e njofim dhe dushin, apo jo? Përveç klubit FK Amerika, në cilat klubet tjera ti ke luajtur? Ko luaj pas FK Amerikës në FK Budësnost. Sa ko? Aty ko luaj 1 vit e gjysmë. Po, pastaj? Pastaj tani në Deçiq. Tani je pozicionuar në Deçiq. Të pëlqen në Deçiq? Po. Me cilat grup mosha luan? Luaj me gjeneratën 2008 dhe 2007. Tani kalojmë tek Nikola. Po njëjta pyetje vlen edhe për ty. Cila ka qenë skuadra e parë ku ti je stërvitur? Skuadra e parë ime ka qenë FK Malesia. Tek FK Malesia me trajner? Davidi Camaj. David Camaj. Pastaj ku ke kaluar? Në Deçiq. Kom vazhdua 1 vit të Marku Camaj. Po? Pas atyit kom vazhdua 2 vjet në Budësnost dhe u ktheva në Deçiq pra. Me cilat grup mosha ti luan? 2007. Talentin tënd gjithashtu besoj babai e ka zbuluar. Po. Atëherë me i vogli, që është Aleksandri. Ku ke luajtur ti Aleksandër? Hapat e para tua të futbollit. Në FK Amerikë. Dhe ti në FK Amerikë. Pas FK Amerikës ku shkove? Deçiq. Nga Amerika shkove në Deçiq. Dhe me cilat grup mosha luan? Me 2011 dhe 10. Si ke aty shokët? I ke pas më të mirë në FK Amerika apo këtu në Deçiq? Këtu në Deçiq. Kush është shoku jot më i mirë këtu në Deçiq? Më i miri shoku jam në Deçiq është Alberti Vulaj. Alberti Vulaj. Kush ka qenë momenti më i vështirë apo cili ka qenë momenti më i vështirë për ty gjatë një ndeshje apo gjatë stërvitjeve që nuk je ndje mirë, nuk ke shënuar ndonjë gol apo je vrarë, je lënduar, ka pas ndonjë moment të vështirë? Po. Cili ka qenë ai? Lënduar. Je lënduar, ku je lënduar në këmbë? Po. Dhe a ke mujt me lujt pastaj? Po. Je qu ashtu i lënduar edhe ke thënë unë do los dhe do shënoj gol. Po. Të lut. Po momenti më i bukur, cili ka qenë? Nga ka lëri mirë dhe ko shanua gola. Me të rego, vjen babaj për me të ndjekë kur ke ndeshjet? Po. Dhe të bërtet ndë njëherë kur nuk luan mirë? Po. Qfar thot? Me lëri ma mirë e ma fërë dhe me shanua gola. Dhe me shanua gola. Po, kur lëtë vëdhaj, ndoshta e keni ndeshjet një kosisht.
edhe njëri edhe tjetri. Ku shkon babai? Te vëllezrit apo vjen tek ti? Te vëllezrit. Te vëllezrit. Pse? Se për një kësir, ata janë dë. Ata janë dë, sepse ata po. Që të dy lozin në një skuadrë, apo jo? Po. Dima, si ndjeheni kure keni babin atë që e dini që është edhe babi të i shiku? Shumë mirë. Shumë mirë. Qfar ju thot aj? Qfar ju thot ju dëve? Me ljëllën tante. Në në vullnët me ljëllë mami. Kush ka qenë momenti jot me i vështirë gjatë kësaj për jule që ti ke ushtruar dhe ushtron naturisht futbol? Skom pa. S'ke pas asë një moment të vështirë? Jo. Ke pas në një lëndim? E ko pa një lëndim të vogël, por se këndi. Bukur, ndërsa ti Mark, ke pas në një lëndim në një herë? Jo. Asë në një moment të vështirë? Jo. Po momenti me i bukur, që ti zdo e harosh kur, cili ka qenë? Kur e kolon, kur ko shënoa golin, minutin e fundit. Mhm. Dhe ka fituar skuadra me atë gol? Po, 1-0. 1-0. Momenti jot më i bukur. Ka shumë momente të bukura. Cili ndaj veçoje? Për shembull. Kur fituam Sutjeskën 1-0. Pse Sutjeska është e vështirë? Po. Kush është më e mira nga skuadrat për kategorinë tuaj? Ke keni skuadrën më të vështirë për ta mundur? Titogradit? Po. Pas Titogradit kush vjen tjetër? Buduqnosti. Dhe Buduqnosti. Po skuadra me leht që ju duket shumë thjesht për ta fituar? Brast. Brast, po. Lojtari me i mirë në skuadrën tuaj, kush është? Apo kush është kapiteni, do doja të zbuloja dhe këta? Ardian Vule. Ardian Vule. Shoku jot me i mirë në skuadrë përveç vëllajt? Ardian Vule. Po për ty, kush është me i mirë? Me i mirë, tani këtë mirë. Të gjithi këtë mirë. Ndollë në njëherë që shoku nuk ta jep topin, nuk ta nis topin, apo vëllajt i thua, ma hel topin, se duat shënoj gol dhe ky vazhdon vetë për të shënuar gol. Po. Ka ndollur. Po. E pastaj bërtis në njëri tjetëri të kështëpia? Po. Nga ju të tre, kush luan më mirë dhe pës Aleksandrin? Të tre lirë mirë, të tre kam ka diçka më të mirë se njëri tjetëri. O, sa bukur kjo përgjigje, se cili ka diçka speciale. Po, kur jemi tek kjo speciale, ju ma gjeni mbush këtë tavolin plot me kupa dhe medalje. Sa kupa dhe sa medalje keti, Aleksandër? Unë kam 2 kupa dhe 6 medalje. Kom hala të shpia, po si kom hala. Si ke marrë gjitha, po ke do thot edhe tjera e tjera. Plot, plot e për plot. Dërsa vëllai, sa ka? 4. 4 medalje, po kupa? 0. Ende nuk kemi kupa, po besoj që do ketë në të ardhme, nuk do mungojnë as kupat. Ndërsa, Marku? 2 kupa dhe 8 medalje. Këtu i bia që Marku ka mes shumëti, apo jo? Po. Mos është Marku ndoshta pak me i mirë se ju? Jo. Jo, nuk dëshirojnë të franoni që është me i mirë. Po mirë, letja lem kohës, letja lem kohës. Cili është numri fanelës që Marku ka në shpinë, kur luan? Numri 10. Qfar do thot për të numri 10? Ka ndonjë domethënie? Se jo më i miri në skuadër. Je më i miri, o, 10 që është më mira. Ndërsa Nikola cili numrin ka? Numrin 8. Çfarë do të thotë numri 8 për ty? Ka ndonjë domethënie, ndonjë datë e rëndësishme? Dita e ditëlindja. Ditëlindja jote ban numrin 8. Kur jemi tek numrat e fanellave, dua t'ju pyes edhe sa i përket lojtarëve tuaj të preferuar. Kush është lojtari jot i preferuar? Cristiano Ronaldo. Ti e thet historinë, vetëm Ronaldo, nuk mund të dikush tjetër të jetë? Ke ndonjë tjetër përveç Ronaldo? S'mundet asnjë veç Ronaldo. Aleksandër, kush është për ty lojtari i preferuar? Lojtari im i preferuar është Lionel Messi dhe Zlatan Ibrahimovic dhe Cristian Vulej dhe Pixi Kajošević. Wow! 4 lojtarë të preferuar, por nga këta 4 ma veço vetëm njërin, cili është më i miri? Zlatan Ibrahimović. Zlatan Ibrahimović, përse të pëlqen Zlatani? Se është fort i mirë. Është fort i mirë. Ku luan ai tani? Në cilën skuadër? Në Milan. Në Milan. Të pëlqen ai kur bën ato akrobacione, sepse ai ka qenë edhe taekwondist, ai din edhe karate apo jo? Po. Të pëlqen ty? Ke dëshirë ti të luash si ai? Po. Bukur. Po numri fanellës tënde, cili është? Numri 10. Edhe ti 10 si vëllai, që do thot se je më i mirë, e? Maj, unë e koma ka më i mirë në botë. Ti do jesh më i mirë në botë? Se Messi, Ronaldo dhe Zlatani. Më i mirë se ata të tre? Po.
Wow, shumë bukur. Besoj dhe unë shpresoj në ty se ti vërtet do bësh një yth i vërtet si këto yje që e ke vendosur edhe këtu në skenën tonë. Ja ku kemi këtu Aleksander Gjokaj si yth dhe unë do jem shumë krenare me ty kur dëgjoj se Aleksander Gjokaj është bërë më mirë se Messi dhe Ronaldo, po që po dhe nga Zlatani. Unë të kam parë në një video që ti hek dresat, hek fanellat. Sa fanella, sa dresa ke tek shtëpia? Shumë. Të shumë skuadrave, apo jo? Po. Mirë. Atëherë, kalojmë tek një pyetje tjetër. Sa herë në javë ushtroni? Ne me klub ushtrojmë 6 herë në javë. Kurse individualisht ushtrojmë edhe te shtëpia me babain. Nga sa orë? Sa orë në ditë ushtroni, ja kushtoni futbollit? 4-5 orë. Mbrin që të mësosh ti kryesh detyrat e shkollës? Po. Je në zonës i mirë? Po. Bukur. Ndërsa vëllai, sa orë në ditë ja kushton futbollit? Sigurisht. Njëjtë. Edhe tek shtëpia me babain ushtroni, besoj që të tre. Po. Luani që të tre së bashku kundrejt njëri tjetrit dhe së bashku dhe me babain? Po. Keni fush para shtëpie? Po. Shumë e bukur kjo. Kush ka qenë trajneri apo kush është trajneri juaj i preferuar? Me qënë se ke luajtur në disa skuadra, ke do veqoja nga trenerë që të pëlqen më së shumti? Balša Božović në Budisnost. Dërsa për ty? Babajnë tim. Babajnë tëndë. Në regu? Mua treneri Leoni Dukaj dhe babajim. E bukur kjo. Skuadrat naturisht interesohen për juve. Ne dim që për Markun janë interesuar disa skuadra, apo jo Mark? Cilat janë ato skuadra që janë interesuar për ty? Budućnost, Titograd, Sutjeska, Komi, El Etir. Por gjithashtu nuk ka munguar as interesi nga skuadra më larg se nga Malizia, apo jo. Edhe nga përfaqësuesja kanë ardhur kërkesa. Kemi kërkesa nga përfaqësuesat? Po. Nga Shqipërisë? Po. Kanë shpreh dëshirën, por ti akoma nuk ke vendosur asgjë. Tani për tani. Jo, se e kopa thirrjen. Dhe atë ditë ko pa kupin me dhe qitë, s'ko mund më shpo. Dërsa për ju, Djema, ka ndë një skuadrë që interesohet për ju të dy? Bo. Po, cila skuadrë? Partizani dhe Zvezda dhe Budućnosti dhe Titogradi. Wow! Dhe tjerë. Dhe tjerë, por akoma nuk ardhë Real Madridi e Barcelona, kur do vinë ato? Ma vona? Po. Kur të rritesh? Bukur. Vëdezrit luajnë që të tre futbalë. Keni ndo një hobi tjetër përveç futbolit, qëfar ty të pëlqen tjetër që të bësh përveç se të luash futbol? Keni ndo një dëshirë tjetër, merësh me diçka tjetër? Të pëlqen të grash bicikletën, apo të luash Sony PlayStation? Me ka trener. Të pëlqen të jesh trener? Po. Qëfar tjetër të pëlqen? Në shkollë, cila është lënda jote preferuar? Edukata fizike? Po. Vetëm edukata fizike? Po. Jo ndo një tjetër? E la matematikë, vizatim. Bukur, ndërsa vllajt, cilat janë lëndët e preferuara? Histori. Historia. Ke ndonjë hobi tjetër përveç se merresh me futboll? Po. Çfarë pëlqen të bësh gjatë ditës? PlayStation. Mirë? Mark, lënda jote e preferuar? Vizatim dhe muzikë. Përveç edukatës fizike? Po. Me çfarë merresh ti gjatë kohës së lirë? Trenira shtëpi. Vetëm ushtron, asgjë tjetër. Qëfar mesajji do përcjellnit ju për të gjithë futbolistët e rinj, për të gjithë shokët dhe shoqet që kanë dëshirë të meren me futbol? Qëfar do ju thoni ju? Pun dhe disiplin. Pun dhe disiplin do arrijet suksesi? Vëç pun se pa pun kurisën së mund të kesh asë në jetë e jom në sport. Pun dhe disiplin edhe me ka i rëgull të i minjërë. Edhe një ndimua njërzëve. Shumë bukur se marë. Ti me the në cilën skuadër do shkosh për të luajtur në të ardhmen, kur të rritesh bësh djali madhë? Barcelona. Në Barcelona. Dërsa vlaj, ku do shkoj? Ku ka plan? Në Real Madrid? Manchester United. Pra ju të dy ju kemi në Spanjë, kurse ty do të kemi në Angli. Pastaj do jetë derbi në Champions League, midis Barcelonës, Realit, kundrejt Manchesterit. Ndërsa në ligën spanjole, aty do bëhet nami, do los
Barcelona kundrejt Realit, kush do fitoj, Barcelona apo Reali? Barcelona. Barcelona. Djema, vërtet ishte shumë knasi. Unë vërtet shumë u knaqa me ju, por tani në fund ju keni mundësi të bëni edhe një përshëndetje. Kë dëshironi të përshëndesni përmes ekranit të televizionit Bojnë? Kë do në përshëndet? Shukë edhe futbolit dhe shkollës. Bukur? Unë duhet ju falenderoj juve dhe stafin e TV Bojnit për ftesën dhe të përshëndes të gjithë shikuesit e TV Bojnit. Faleminderit shumë. Unë përshëndes Tan Malsin. Djema, edhe unë ju përshëndes juve nga zemra, falenderoj prindrit tuaj që ju sollën dhe bënën këtë zgjedhje që të bëni pjesë e rubrikës për fëmijë, natyrisht fëmijët e talentuar. Ne në këto momente do kemi edhe disa video, do kemi edhe disa fotografi të cilat do i shpalosim në tingujt të bukur të muzikës që ka përzgjedhur regjia jon, ti ndjekim videot e djemve se sa ata vërtet janë të talentuar dhe disa fotografi që ata i kanë përzgjedhur dhe i kanë sjellë në redaksin ton. Natyrisht në pjesën e dytë si gjithmonë do sjellim të gjitha ato video të cilat kanë ardhur në faqet tona zyrtare në Facebook dhe në Instagram të fëmijëve tan nga Malësia, diaspora edhe më gjerë dhe që kanë dëshirë të jenë pjesë e rubrikës për fëmijë. Deri javën e ardhshme, miru pafshim dhe sërisht një përshëndetje për vëllezrit Gjokaj. Vërtet vëllezër shumë të talentuar në futboll. Faleminderit. Faleminderit. Bravo!
drugo mjesto u ovoj konkurenciji osvojio je fudbalski klub Tepić. Partizan je na penale pošao u final, dobio debut, nisam na penale. A ti baš odjeća ne dostavljaju, a je tako. Prvo mjesto. Gol, gol, gol! Bravo, ajde dolje! Gol! Gol! Bravo. Še golan? Dobar gol, super. U ovom godištu je Aleksandar Đokaj, PK Deki. Bravo! Bravo Aleksandre, bravo! Slave starije, nisam gledao ovo. A, bio je sad jaka utakmica. Samo ovo deseto, jesu, dobro. Jaka. Da se mi sviđa. Alo. Da! Srđe! Jesi ti nije mio brata? Srđo! Bravo! Përshëndetje, unë quhem Ana Gjolaj, kam 11 vjeç. Unë quhem Nikolina Gjolaj, kam 8 vjeç. Unë quhem Angela Gjolaj, kam 5 vjeç. Unë quhem Simona Frengoçaj, kam 10 vjeç. Unë quhem Nikolas Frengoçaj, kam 8 vjeç. Unë quhem Dorian Frengoçaj, kam 10 vjeç. Ne fëmije po valzojm, bashk me prinder po këndojm. Këndoni, këndoni, tra la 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 la. Sot shënkolli vjen te na, sot shënkolli vjen te na. Ne te presim pa durim, bashk këndojm plot me gzim. Këndoni, këndoni, tra la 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 la. Sot shënkolli vjen te na, sot shënkolli vjen te na. Gëzuar shënkollin, miru pashin. Gëzuar shënkollin. Nishte art, mos ma shuj, farë ratër, me shirë mua, vishta shishi, ere ma shat, një shirë rata pjat, vugelush, abiturt, pjatë e fruta, po të mush, mor dorë, shtoja rush.